Mirë se erdhët në studia, ju të dashur miq, teleshikuesit tan të rritur e të vegjel, ju përshëndes të gjithëve në emër të stafit ton realizues. A e dini sa është data sot? E dini? 6 tetor! Është 6 tetor, pra jemi në stinën e vjeshtës, edhe sa ditë duhet që të ndajmë që të shkojmë në shkollë? Le të numërojmë së bashku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unë duaj që t'ju pyes shpejt e shpejt të gjithëve se ku i keni kaluar pushimet, sepse shpejt e shpejt ne do të ngjitemi një vit më lart dhe do të na duket vetja meritur. Atëherë Rudina mikrofonin, shpejt e shpejt këtë pyes, ku i ke kaluar pushimet? Në plazh. Këtë pyes Luisin. Ku i ke kaluar pushimet Luis? Në plazh. Po ne di? Në plazh. Në një fshat turistik, në qofse zgaboj? Pa. Të vajzat e vëtë shkla këtu që më duket se janë binjake, apo jo? Po. Ku i ke kaluar pushimet Zemra? Në bësh. Pyesim dhe këtë vajzën këtu e fundit. Pushimet vlerore unë i kam kaluar në plazh. Shumë mirë, pra. Të gjitha këto pushime verore na sollën pranë imazhin e bregdetit, malit, fshatit dhe qytetit. Një montazh nga pushimet verore e ka përgatitur për ju edhe stafi ynë realizues. Na ndihni me vëmendje. Besoj këto pamje janë ende të freskëta për ju. Jam e bindur që i dëshironi ato, sikur se do të shtoja që ju nuk doni të ndaheni prej tyre.
duhet përpitje. Pas këti montajji që në asoni... 13. 13 vjeç. Si e ke kaluar këto pushime verore, mirë? Mirë. Ke shkuar në një ditë ande nga shkolla? Po, kam shkuar. Në cilën shkollë je? Jeronim Derada. Je në shkollën Jeronim Derada. Po. Ti ishe 13 vjeç dhe duhet të marrësh pjesë në lojën e Rudinës, pra në lojën e fjalë kryqit, sepse ne kemi një rregull këtu. Po. Rudina, mund vazhdosh? Po. Atëherë, dëshiron të marrësh pjesë në lojën e fjalë kryqit apo dëshiron të marrësh pjesë tek loja e Laurës? Ishte shumë entuziaste dhe ajo telefonatat e para ka qenë ti mirëpresi vet. Si mendon? Ti tregoni lojat se sapo hapa televizorin edhe. Po, atëherë Laura do të shpjegoj lojën tënde sepse është një lojë shumë e re. Loja ime është loja e qyteteve. Unë kam vizatuar një pemë, në këtë pemë bëllëve në pisë loje frutash. Në gërmën e partë frutit ju do të gjeni një emër të Shqipërisa. Një emër të qytetit të Shqipëris. Êshtë zita shtu loja e arushi tipi, të cilat unë kam disa mjete shkollore. Pa? Dhe pas arushi tipi unë do të fshetë një qëka. Ja, një mjetë. Të përqenë? Të përqenë arushi? Pa, pa. Në vërtet, e ka emrin Haribo, por ne ja kemi ngjitur tipi. Pra, është dhe loja ime, loja me personazhet e kukullave. Unë kam pikturuar disa personazhe. Kam thënë disa thënje që ato i thonë për filma, në për libra, dhe gjithashtu në që ose gjeni personazhin, ju do të merë një pjesë në pjetësor, pra në cilën loj do të marrësh pjesë? Dhe ka lëa me pëjmën me frutat. Në lëa me pëjmës me frutat, shumë bukur. Atëherë, zhjith një numër nga një, numër një dhe në numër në tra, në numër në pesë, më falëne. Katrën. Qëfar frut të është? Portokalli. Po, dhe... Një qytet, të gjenjë qytet. Me po. Dhe Shkopia. Jo, më vjen keqë. Në fakt është me po për... Po, dhe një e më tjetë. Po, dhe një e më tjetë. Unë po të nd Një lishen shumë njohë në Shqipëre. Puka. Jo, jo, puka së maj. Puka s'ka lishen. Jetërën ditë ditë duhet adi shumë njërë sepse e ke në geografi. Po tani unë sash di qitete me për... Ta shumë për... A, sa e leqësht, ka shumë peshqë. Po gradici. E, sakë, dhe ju keni të dritë në një përshëndetja. Mirë, falimderit që përshëndes të gjithë t'ju dhe ati në studio, i në shumë të këndshme. Falimderit dhe unë përshëndesim ty. Falimderit dhe përshëndes dhe mësën motre dhe vlajnë tim në Amerikë, familjen time dhe afërditën, shoqen time të lagjes. Dhe ne përshëndesim atë, dhe ju e më pafshim. Më pafshim. Dhe me që thajë që unë përshëndes motrën vlajnë Amerikë, unë duha të përshëndes një shoqe angleze që e kam në Angli, ajo që e Liza Davis. E tani, unë duha të vazhdoj me fëmijët këtu në studio, për shumë këto vajzatu, sepse të veqë, unë t'i pjesim shumë, sepse janë shumë të veqëll. Si që është? Blerta. Blerta, ke shkuar në një ditë nga shkolla? Po, kam hapur shtëpisë. Qëfar kërën në një emocion ke patur kërë shkolla? Po, pa. Të kujtove më shumë. Pësuset, shokët. So, që. Kishte në një ndryshim shkolla? Po. Në cilën shkollë vjeti? Mësë në këkallarin kombinat. Në kombinat. Pjesim një fëmi tjetër këtu në studio, këtë pjesim të vajzën këtu. Që ajo në tregoj se kishte i qënë për pushime në Vlorë, dhe pasi kishte ardhur këtu në Tiran, kishte marrë në telefon në lojërat tona. Si që është? Alda Lara. Alda, ke shkuar në një ditë nga shkolla? Kam shkuar gjithse 5 ditë. Dhe për të kërkuar librat. Pa, siguri sepse këto librat, po në mërzisjen fare. Nuk po i marim, po unë kam shumë dëshirë që ti marim, sa më shpejt. Qëfar ke ndjerë ku shkojmë shkojmë? Emocionale? Po, emocionale nga mësuset. Dhe kësha dhe shumë malë, ta kova. Pa? Dhe ato më takuam. Dhe ta kova shumë shokë dhe shoqe. Pa? Po, nga që shumë. Apo pak, si zdofë mi, të tani unë duhet të pjesë të djallin këtu, si që është? Marius. Marius, sa vjeqe?
4. Kësh 4, Mariusi. Mariusi është 4 vjeç dhe ka shumë dëshirë që të shkoj në shkollë. Shpresoj që mësuesi ta pranoj, po nuk e besoj. Marius, ke përgatit një gjë për emisionin tënë, sepse ti je shumë i vogël? Po. Çfarë? Gjoba. Mund ta thuash? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, I found a way to ride on sleigh. Sleigh, sleigh, se da. Harova. Ska gjë, haroj Mariusi, shumë i shkatët, shumë i shkatët. Alo? Kërë një telefonat, alo, për shëndet jem? Alo, që në Silva me Liberti. E në tila? Silva. Silva, e mërë shumë, shumë, shumë i bukur që mua më pëlqenë shumë. Silva, sa vjetë që? 13. Sa ti ke shkuar në një ditë nga shkolla? Unë kam shkuar, kam shkuar. Qëpa e ke ndjerua emocion nove? Po, unë kam e marrë për shkollën shumë. Kë kujtove në atë qasë? U kujtove shoqet, shokët, mësuset. Ka marrë mali për mësuset? Po. Sa vjetë që? 13, kam shumë të. 13, dhe i bje që të marrë pjesë në lojën e Rudinas. Mund të marrë... Mund të pysja dhe një pyetje, kur keni kaluar pushimet verore? Unë kam shkuar në plazh, në fshatë, ka e shpi. Kaq. Ska gjem, tani presim që ti të zgjidhësh një numër. Po, atër e zgjidh një numër. Në numërin 3. Numërin 3. Atër e numërin 3. Vertikalisht. Doja të t'jepja një ndim për para se ta lexoja. Ti e ke parasysh se si mund të thuash për shembull emrin në një partie? Kudra? Emri në një partia, për shemë do të thuash vetëm inicialet. Po. Atëre, këtu është një loj fjallësh. Këtu thot, ndërmarje lituaneze mobiljesh dhe është treshi vertikalisht me tre shkronja. Si mund të thuash në ndryshe? Ndërmarje? Lituaneze mobiljesh. Vetëm inicial. Ma, ma, ma. Po, bravo. Ishte shumë e thjesht. Dhe një numër tjetër, sepse nuk mund të lëmë e kajtë apo jo Rudina? Po. Po, dhe në që numër shenë? Këtu e kemi bërë si regulore që ti duhet të zgjedhësh deri në, do me thënë duhet të gjesh, deri në tre fjallë. Atëherë duhet të zgjedhësh edhe dy të tjera. Numër? Po. Numërin 2. Numërin 2, për sëri vertikalisht. E mërë partije. Atëherë, lumi vëndit tonë. Po. Lumi vëndit tonë? Po. Në ta shka një është? Filon me O. Me O? Me O. Me O? O. O. O sumi? Po, bravo. O sumi. Shumë e shkathët, bajzë, Rudina. Shumë e shkathët. Dhe tani, në qovë se ke dëshirë dhe një numër tjetër? Pesa. E gjithon pesa? Pesa është gjetur, ka qënë vetëm vertikalisht. Ka lume më letë të pesa? Ka. Gjashta. Po. Atje, paske ka për vetëm e vertikalisht. Sot, numër 6. Radio Saranda, shkurt me dy shkronja, si mund t'i thuash? RSA. Po, bravo. Dhe meriton një përshëndetje. Po. Atë në rrës pa dhe përshëndetja ju, gjithë dhe tuas e të këtër emisioneve, jemi shumë të shkasta. Faleminderit. Faleminderit. Televizionin Shqiptar. Po. Gjithë ta fëmitë e mi, familjen time, mësuesët, shokët, shokët, dhe lindë nga Tirana, një shokën time. Të gjithë, të gjithë. Mirë pafshim. Vazhdojmë për sëri me fëmijët në studio, si thua Rudina? Po, sigurisht. Për shumbull me këvajz, vazhdojmë ne këtu, shpet e shpet, me i vajz. Për shumbull të dy vajzat të... Ke që ndojirë në shko? Po. Qëfar ke ndjera ti, ndoj emocion? Ndoj emocionet të madhë, po madhë për shkollën. Kë kujtove në atë qastë? Shokët, shoqit e klasës dhe mësusën time. Do me thëmë të mori mali gjatë pushimeve verore për mësusën? Shumë, shumë. Po te? Ke shkuar ndë një ditë në shkollë? Pa. Qëra ke ndjerë? Këshu u gëzove i do me thëmë që shkove për sërinë në shkollë? U gëzove, shkova me të vërë për libra, po këto libra s'po dalin. Të gjithë, pra e kemi me rakun të librat. I tani shpesoj që në lojën tonë do të vinë një tjetër telefonat. Dhe unë duhet ju tregoj dhe një dënim që ne kemi bërë. Ai që nuk fiton do të thot 10 herë, u përgjigje, su përgjigje, dënimin shpet hiqe. Ashtu me vështi, u përgjigje, su përgjigje, dënimin shpet hiqe, duhet në thoni shpet dhe të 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 të
Alo, përshëndetje, kush jeni dhe nga flisni? Përshëndetje, jam Goldi nga Tirana. Goldi, mund të bashkëbisedosh me Laurën sepse ajo ka shumë dëshirë. Pa. Atëherë ai gëzuar që fillon shkolla? Pa. Po edhe unë gëza. Ai ke marrë libra, çantën përpara se na ke bërë? Pa. Dhe gjë në cilën lojë ke dëshirë të marrësh pjesë? Te ka loja me temën. Për sëri, zinë në numër nga numëri 1 deri në numërin 5. Pesa. Pesa. Pra si të shikoni cili frut është kë? Nuk e shofri. Kamera i nuk që ta fokusoj? Bardha. Të lomët dhe... Qytete? Fillon pra me shkronjën të? Durësi. Jo, është e gabuar. Pra mund të ndihmoj me një cikë, Laura? Ndodhet në jug të Shqipëris, në Skanjë Gorë. Më dhe gjegat. Më vjen keq. Më thuash atëherë, 10 herë, u përgjigje, dënimin shpetiqe. U përgjigje, dënimin shpetiqe. Thuaj. U përgjigje, dënimin shpetiqe. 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 Mirë dëgjofshim. Mirë pasi. E bëri pjesën e saj në dënimin tonë të rrept. Po tani, unë dua që të pyes disa nga fëmijët e studios, se për shembull e veshin uniformën, unë për shembull e vesh. E vesh uniformën në shkollë? Po. Si është uniforma e shkollës suaj? Këmish të bardhë me kollare. Këmish të bardhë me kollare, ndërsa e shkollës tonë është përparëse e zezë për vajzat e fillores me përparëse të bardhë, ndërsa për vajzat e ciklit të lartë, përparësja e zezë me jakën e bardhë. E tani, shpresoj se do të na vi këtu në studio një tjetër telefonat. Ka telefonat? Alo, pasi mi telefonat. Nga plisni? Jam Renata nga Mamurëse. Nga Mamurëse? Po. Një duar të rëtjetje për Mamurësin. I përshëndesim të gjithë fëmijët në Mamurës. Falenderit. Denada, apo Renata? Renata. Po, Renata, urda. Si e ke kaluar këto pushime? Shumë mirë. Ku ke shkuar? Kam shkuar në plazh. Në Patok, sepse e keni afër? Jo, në Shëngjin. Në Shëngjin dhe unë shkoj atje. Në ku? Dhe në Shëngjin. Në cilin lojë ke dëshirë të marrësh pjesë? Në lojën e pemës. Në lojën e pemës, shumë e kërkuar pema. Atëherë, zgjidhni numrin nga numri 1 deri në numrin 4. Pesën, apo ka i... është zjedhër. Më falë. Numër 2. Pa. Cili frut është kë? Banane. Regull. Qytet, një qytet, një qytet. Një qytet që fillon në shkronjën për. Shikoj pak Laura se po bëj një cik me hila. Berate? E sakt, dhe ju keni të drejtën e një përshëndetje. Në rrët të parë përshëndes familjen time. Pa. Përshëndes djalin e dajë që e kam këtu. Ju përshëndes juve. Dhe ne të përshëndesim ty. Dhe ne të përshëndesim ty bashkë me stafin realizuas. Faleminderit. Mirë pafshim. Mirë pafshim. E tani, shpresoj se do të kemi një tjetër telefonat. Apo nuk kemi? Kemi apo s'kemi? Më duket se nuk kemi një telefonat. Që si toni? Pas ti bashkëbisedimi që bëmë këtu në studio. Dhe të gjitha telefonatave, unë shpresoj që të kemi një këngë, le ta ndjekim, ose një vallë brezash. Në cilin numër do të marrësh pjesë? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gjashta, thot një thënje kja. Gjyshja do të gëzohet kur të më shoh. Ka një kësull të kuqe. Gjeje kush është? Të dhimova.
Kush mund të jetë Ledi? Isel Kuqja. Isak, Ledi. Dhe unë tani, duhet i bëj përjetësorin Ledit. Ledi, thuaj disa vargje nga kënga e siglës e emisionit tanë. Për shumë të ndihmojon? Me shkopin ti magji, një gjë do të ndryshoj. Në bë... Mund të këndosh ti. Me shkopin ti magji, që pres që ta shikoj, do hapin gjithë kufi, dy... Nga ta... Nuk këtë problem... Me gjitha të doja që në vënd të lirit të këndon të një këngëtare tjetër. Pes një telefonat këtu në studio në numrin ton të telefonit 22-63-21-04 për ata që marrin nga jashtë Tiranës. Alo. Alo, përshëndetje, kush jeni dhe nga flisni? Unë jam Lidja nga Tirana. Pa? Lidja, sa vjet je? 13, duat marr pjesë në fjalë kryqi. Në lojën e fjalë kryqit, të bëjmë disa pyetje? Pa. Në cilën shkollje? Në cilën shkollje, Lidja? Të shkollën një qeshorit. Në shkollën një qeshorit, festën e fëmijëve. Ke shkuar në njërë nga shkolla? Kam shkuar. Çfarë ke ndjerë aty? Jo, me zi pres të vidit e shkollës. Me zi po pres. Ke kujtuar në i cik mësusen, shokët, soqet? Pa tjetër i kam kujtuar. Sigurisht që i ke kujtuar. Pra do të marrësh pjesë në këtu plan, kemi Ledin dhe Luizin. Dhe Luizin, ata të dy i kanë sytë mbyllur, ndërsa në fund të studios tonë ne kemi pishinën me topa. Ku? Lidi dhe Luizi, me sy mbyllur, me tre hapa, do të marrin topa dhe do t'i fusin në shporta. Tani, vazhdo loja! Luiz, vazhdo! Shpejt, shpejt! Shpejt! Lidi, mes, Luizi! Tu! Tu! Brënda! Shpejt, Lidi! Luiz! Tuk, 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 Lidi, a ma më shumë topa! Sigurisht për më prëmëtënde, Laura! Gjoni ti pas në të studio, shpejt, shpejt, shpejt! Gjoni ti pas duk për se cili! Vazhdo, Luiz! Si atje në për stadiume? Të në vendë të sinim të erin, pa edhe për skuadra qëtare. Shpejt, Luiz! Së bëtë këtu! Shpejt, jo, shpitomni! Tuk, tuk, tuk! Shpejt! Luizi ka fëtu shumë patë, për më të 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 Tjene ka ndonë një incident me Luizi. Dhe Luizi është tiri në pishje. Tuk, tuk, të është i fundit. Edhe një herë, unë është të apim. Dhe në të imbasik. Dhe të parë lebi. Dhe në të ngësh në këmp. Ka ndonë për diska që. Unë të hapë më syt. Më duke se ka fituar Lady Rudina. Po, ashtu, besoj dhe unë. Besoj dhe unë. Po, më mirë si numëran. Numëran. Kemi 36 topa. Në aparen, shë duke që... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, si shirë. Në një kohë që Luizi ka bërë vetëm 7 topa. Vetëm 7 topa, Luiz! Mu të ullën ju të gjithë për mjetë në përvënde, në përvënde, në përvënde! Qish duket Lidi ju të regua më në shkathët. Lita mendoj që Lidi të bë një përshëndetje. Po sigurisht se pse. Kitoj. Kemi një telefonat këtu në linjë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, jam Angela nga Tirana. Angela nga Tirana. Angela, sa vjeqe? 9. Je 9 vjeqë. Pra dhëtë marrë shpesë në lërën e Luisit. Si a ke kaluar këto pushime verore? Mirë. Ke shkuar në një ditë nga shkolla? Ja. Nuk e shkuar, po këshu, dherë si ke kujtuar mësusit, qoqet. I ke kujtuar shumë, a? Po. I ke blirë librat? Po, edhe çantën të gjitha të shkollore. Edhe çantën të gjitha të gjitha. Dhe unë tani, shpesë që të marrë shpjesë në lërën e Luizit. Përshëndet, përshëndet, si që marrë gjyshe? Maria. Maria. E mërë shumë i bukur. Shumë i bukur. Mama pëlqenë shumë sepse ashtu e ka emin dhe hala ime. Më duke që jeni nga Veriu? Jo, jo. A, nuk që në keni nga Veriu. Jo, jo. O, gjyshe, e i keni përgatitur në besën tuaj për fillimin e shkollës? Po, po, e kam përgatitur. Për libra t'ja kem pështjelur?
Nuk i ka marrë akoma, se kolegji se u ka dhënë. Po kshu, bësh tjelë se ti keni blerë. I kam blerë, se qita. I keni blerë. Pense se do t'i mështilë një bukur. Atjerë, keni në një mendim se i kujta, të kujtë autori pra janë marrë këto vargje? Dhe unë t'i jap një mendim, të them inicialet e emri të autorit pra. A, Z... Bravo! Gjyshe! Një duar trokitje për Gjyshe në fëmijës që mori. Gjyshe! O Gjyshe! Udro! Dhe nga bësh edhe ti një përshëndetje edhe në besa juaj. Unë dua një cikë të më flasi kjo mbesa vogër që përshëndetje. E po mirë! Megi! Alo, Angela? Angela? Jena linë? Megi! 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 Atëherë, Megi! Alo, Megi! Në e thuaj përshëndetje në të ndë? Alo? Për të tëtë mamin dhe papin. Mamin dhe babin dhe ne të përshëndesim ty, mirë pafshim! Mirë pafshim! Të gjitha emisionet tona, për lojrat i kemi vënë në fund të emisionit, edhe sot kështu bëmë, kërtu po vëndajemi pra, duke i uruar një dit me sa më shumë lojra zbavice, po jo lënë.